që do të del partia e tretë dhe vendosja në zgjedhjet, por e dyta sigurisht se po. Sa për çfarë vendosja? Opinioni jot, për opinionin tan. Për mendimin tim, domosht, që çon, nëse do më bë analizën, se kur bësh analizë do më bë me numra të saktë. Hajde. Zgjedhjet e fundit kanë qenë zgjedhjet me pjesëmarrje më të madhe, 2021. Dhe nëse krahasohemi tash edhe regjistrimit fundit popullsisë, e shohim që ka pas prej 2021-s deri në 2024 një ikje të madhe qytetare prej Kosovës. Dhe kjo do të thotë që kemi një trup elektorale të zvogluar prej afërsisht 250.000 qytetarë. Po, për anë tash po flasim për numra. Frymë e vendosjes, vendosjes në zgjedhjet e fundit e ka rritur për afërsisht për 10%. Dikon 1.100.000 qytetarë kanë qenë që kanë votu, domthonjë që më shumë se në zgjedhjet e ardhshme që ndoshta janë lidhur me parti të tjera, por edhe kanë dashur me provu vendosjen në pushtet. Handikepi i ndoshta më i madh i partive që cilat kanë qenë rivale të vendosjes në zgjedhjet e kaluara kanë qenë se vendosja asnjëherë nuk ka qenë në pushtetin qendror dhe ajo ka mujtë me akuzut të tjerët për gabime, për lëshime, duke ja omohuar të gjitha të arriturat, por në këtë rast tash në balafaqohemi dhe tash ne keni pa që vendosje në dy vitet e fundit i ik balafaqimeve me parti tjera. I ik balafaqimeve me parti tjera, sepse këto skandale të cilat i kanë prodhuar brenda një periudhe të shkurtë kohore të qeverisjes, aferat të një pasnjëshme, hajni e korrupcion e kështë mërazje. Ami numrat, në misë të numrat, kam qef. Tani të numrat... Të vendosja sa odet, si pasu përgjimë të kima zhjo. Unë nuk isha dorë sot me jabë numrat sakt, edhe pse mund të më po... A dhe 30%, së të mërin 30%. Nuk kam e mëri 30%, shqinë sepse, po bazon në shifra, këta kështë të elaboru, votat cilat i ka marrë vendosja në zgjedhjet e fundit, nëse i arrim i marr gjysmën e asaj, na është sukses për vendosjen. Nëse këta si marrin 30%, sa keni më marrë ju? Unë po flas me statistika, por do kjo është në rritje sipër, në veçanti mas kandidatit ton, por për të dhënë shifra të sakta të një opinioni më të gjon, po e presum edhe këto që e kemi filluar me e bë. Sipas opinionit Bekimazi, do vendosja asnjëherë nuk do të kalon 30%. Ka nëse del gara për vendin e parë. Jo, nuk ka 14 shkurt, nuk mundet më pas 14 shkurt. Ta po thonë kena me dalë më mirë se 14 shkurt. Po, ajo është dëshirë, po ata po flasin në dëshirë. Armand Muja thonë tha 49, tha pa diasporë, jo më kalon. Kush Armand Muja sa fukola, po s'u do besoj se i beson kush Armand Muja, po kan. Dishka që del dikush që thotë. Edhe Armand Zema i thanë ajna, çaj, del vjen këtu në studio te ju, thotë që paga mesatore në Kosovë 780 euro. Besoni ti që është 780 euro paga mesatore? Po nalim të sondazhit. E tash, po vjen për kthimin e Zemaj, edhe Zemaj, Armand Zemaj tha tonë tha si na im të port. LDK-ja është e para, vetë vendosja e dyta, tha diferenca nuk është shumë, tha për juve të monini shumë, po është adin. Po, tash u po vlas, nëse Armand Muja vjen këtu në studio, tha si paga mesatore në Kosovë 780 euro, a i ka mujtë me logaritë vetëm paga mesatore të ministrave edhe të këshiltarve për me nëzirë një pak tillë mesatore, por për ndryshe të nesërmen, Armand Muja i kishte protestat, kuvend, punëtorëve teknik të kuvendit, cilët kanë pak 250 euro. Po. Dhe tash si mundet me dalë ty paga mesatore 780 euro në Kosovë, dhe me ko paga mesatore 780 euro në Kosovë, po. Nuk kishëm pas ikën e ma shumë se 200.000 qytetarë për Kosovës. E para, e dyta. Po këthejm të dëshira jute për me e përcaktu shifrat, se si ka me qenë. Kemi qenë në partia dytë në zgjedhjet e fundit, gara jo në është për vendin e parë, edhe jam i bindur në shumë që këtë garë ka me fitu Bedramza. Bedramza e ka mujtë Albin Kurtin, Glauko Njufcen, Evjosa Osmanin, Agim Bahtiren, Faton Pecen, Armen Mujën, Ton, Bashke, Gjelal Sveshin, Bedramza e ka mujtë krejt Mitrovic vetë, edhe u dalë i pari pa balotash. Bedramza, krejt prapë këta ton bashkë, kam i mujtë në zgjedhjet e ardhshme.